Linjat e tensionit të ullët të furnizimit me energji elektrike në fshatin semrisht të vjetër të Dajçit kanë rënë për tokë. Stuhia një natë më parë ka dëmtuar rrjetin e shpërndarjes energjisë elektrike për mbi 130 familje të këtij fshati, thot njëri nga banorët. Pagu edhe afatin që është u madhvanez bile, pa arsye se ato në tona nuk janë hiç zero. Bo me pas bërq, linjat e këpusin, qish mam? Tish dhije me fjallë që ka kene fortuna natën. Është një shqetësim shumë i madhë jo vetëm për këtë fshat. Shumicën e fshatrave të Dajçit, rrjeti amortizuar i energjisë elektrike, thot administrator i kësaj njësie Gjovalinda Rajati. Në njësinë administrative Dajçit, në 11 fshatna, vetëm një fshat është bërë ndërhyre e tërësore, fshatin dhe Rajat, dhe 10 fshatra tjerë nuk e në bërë ndërhyre që 1967 ose në ndërhyre këte për sporadike. Rjetja është te e amortizum, kjoft me telat, kjoft me shtyllat, të cilat janë shumë shqetësim, kjoft për banorët, por edhe për kalimtarët e rrugës. Nuk kanë munguar takimet me drejtuesit e OSHE Shkodër me qëllim zbatimin e një projekti për rekonstruksionin e rjetit të energjisë elektrike të Dajçit, por gjithnjë, nxjerrin pretendime mungesën e fondeve. Tu është një disa herë shqetësime, por kërkoj një investim tërësor dhe cilët ato janë shprehje që nuk e kena mundësinë për të ndërhyrë, por me ndërhymje sporadike që vetë banorët realizojnë kjo problemin e telave, për shkak se ju kalojnë afër shtëpive tyre dhe ka nxënës që cilët shkojnë në shkollë, është një problem serioz. Ato për çmangur këtë rrezik që i kanoset çdo ditë, këtë ndërhyllje vetë duke bler kjo tela apo shtylla për minë në alësuse shihet edhe vetë, telat e tensionit mundën me u prek edhe me dorë për i njerëzve. Dajçi me rreth 10.000 banorë është ndër njësit administrative të qarkut të Shkodrës që dëmtohet më shumë se asnjë njësi tjetër nga përmbytjet. Kjo për shkak të shkarkimeve të hidrocentraleve, ku dëmet që i shkaktohen banorëve të kësaj njësie arrin në 10 milion euro. Por çuditërisht, edhe pse dëmtohet nga sistemi hidroenergjetik, harrohet për më shumë se 5 dekata, po nga ky sistem për investime dhe me linja në Deg Druri.